Nicole, lemi dikun. Ja, në shpi më s'më konë unë, për të shkën. Hara botë bon. Që vërë këtu? Qërë? Qërë? Që ku mi kanë lënë këputë? Një më prishtu, këtu i këmë posë mi vjeshë për kështë këtë pomë. Puh, be të mazlaki, flisht i shikon. Oj, zonje! Zonje! Oj, zonje! Fjetën, në tre mas ditë kjo flanë. Zonje! Qumër e mo? Ka? O, man! Ku nona jam, o, zoto! O! Një salfi, o, man, nuk me i me bo pi knusa dhe pi lupa vë njëri! Si hek i kur! O, gjësht! Hello, man? Kush po të thirë në telefon? Ha? Dylje! I që përse s'ka sen pi ti në mund të sarim të të thonë, po i që më së mirë me të për me... Ma prest mu, ma i thjesht nuk ko. Shë e këhip ti dresi në shpinë? O, man! Kë është... Ja o zamrën, jetën ma pështoj, man. Shumë na i sarë, o, man. Për 2 minutës, man... Në të? Jo në sarë, man. Jo në sarë, man. Kjo është trotinet elektronik. Mire. Tërë. Qësh? Trotinet elektronik, o, man. Kjo i bjen tash kjo? Kjo i bjen... Le, man, se fell është për ty. Ku kje t'i stash? Une, ku të që një fjetë, halo, ku kje? Që? Në skull, man! Sholas ma mësysh. Që di? Qka me morë, man? Për hertë poshtë, me qonë në kra, për shkullës, ja, zdi. Man, mësë bë rranë, sonjeri, më falë që pëtë thomë, mësë më hinë haka që shtute, se man që kjo zona, kull që është, shkam prejshë dhe të në shkullë, man. Shka të te, atë një shkullë, edhe mërë një shë sa krytë të tanë. Rujo, se po paralizu është njëri të qitë me durë. Hajtë, ka që imranë, hajtë. Ku je njësë, o njëri, ku je njësë mëre? Kukënë, përpër unë pak. Jo, man, jo, ikse ma prish. Jo, man, ta shë familjen, jo. A e du që në të priljet, ku mba me të lukët me ma bleme ma prish të rëtinjetim. Ku je njësë mëre? Unë ta ku mbleme, por e të mija. Qëre, man, që më të thë? Me, qëre, edhe që dy herët ku më zonë të ma vjedhë. Më s'kujto që s'të këm palit. Që e ke morë një shku me dë ostat e dugoja. Ja ke hargju kejtë rrymën, man. E tani kur për të vjen faktura, kur për mushi, mu për mishat, man. Jo, nuk është të mërëzik. Ma shumë se një adapte. Jo, man, jo, edhe... O të rrëqës ta marëvi që hajtë për qështu. Ku për pëse për një me e ki, mana? Për një me e ki, mana? Këto e lëku dush, nga të shaturi që të e lëku. Po, mana? Po, pëse? E pikuna po merë leje që për merë ti këto? E? Lejen, pikuna për merë, man, që për merë ti këto, më shkune për të pome. Me shita aty, frarlak, tipi, më shkune të pome, me plesë në krymë elektronet elektronik. A je normal, o njëri? Vishë të thashtë që s'kom nevoj morë leje heq? Mësje ka dënë me dollë ma atu, të atje të perizojit të fruga. Ju i mshel atu. Jo, s'jen mshel heq, se t'kom po me të rëjke që që... Kërë janë jo, po thë me dosht e marë, me dosht se marë, me dosht a gjuhi, me dosht a thej, me dosht... Jo, jo, man, jo, veç stopit, me paret mi tuat është okej, nuk raj, son s'jem lajar, ama kë kur ma ke bli, ama ke bli mua me Ti ku ke frajer? Nuk bre, man, frajer, bre. Ti u bone, tu ka ke frajer? O, man, o, liar! Liar i bjen, mus gënje o njëri. Mus gënje se që këtë tretinat mi ke aparet, mi ke thonë dhe mi ke thonë një uti është. Ute? Po. A më na ajena bashkë në këshpi? Po, ajena bashkë, po e bënvejen, man, kur ta lypa, ajena ku në bashkë, o, man, që s'ma jepe. Këmare që bënvejen, ma thuj, ma bo pikë. O, man, s'ki me morë, pa sharë, opt, jo, tretinatin da me shgune për t'po me ma prish tretinatin, jo, njëri. Zoni, nga. Po, zotin, amë. Kom përshkon me po, man. Kom përshkon me po, njëri. A me të të njëtin? Kalzëm njëre, kom përshkon me po, man. A me të të njëtin të kalzëj? Ju, s'ta epi po m'kalzu, kom përshkon me po. Se na nuk jem të po, vishti u mytë të po, man. Qka përshkon me po, a? Qka lërikin? Qëve lërik, o, man? Dështën tem. Pse, o, man? Pse, o, man, as përshuin ata shpiz vetë, vishti përshkon e ekstra, qka? I ka dik gresa. Kush? Gruja, gresa i ka dik. Gresa? E kusho Lëriku e Gresa, o man? Shukem Lëriki, Gresa o gruja tina u konë, ta shumë, ka shku? Man, restin dhe pisë, o njëre. Më shumë thuj pisë, se po t'kallëzoj drejtë. O, man! Syzat, ngujt ishti.
Oman, rest... Në gjeshin dzirë të borë. Oman, rest in the peace, është ngushlime o njere, veç është cool, si... Na e thojmë që është o njere. Shpika, shpika, moderne, nuk o torë nuk kullaj. Hajto gjysh, më stanin o njeri. I gjolli me gjolli, në man, i dekti me dekti në njere. Po, shka me bota, shkej që se ullim, një kush me hajt, një kush me rrë. O, po, man. O, man, a hiq nuk po të befasajt mi qëto terme të tua, që pi fulla, den. Shka? Që thash, i gjolli me... Shqyr që kem su, shqyr. Qa me bo? Qa me bo, aman, kjo dyja e kërkojnë aj njëri ish. A? Op. A pe dinti, a? Op, a njëri. Urim si u të seleve? Para një atë 3 dite që kemi një... Aj, që shku më në të bashkë, që i të ishe... Kjo, ama, man, unë e qëtoj ku mësu, ama me më prej o njëri se ti që ka do me thonë kuptimi, soj, po ne ishe, man. Që shu kje amni? Una? Zona njëri. Qërë që pëtë jam një zonë një? Hej! Hej! Skuva, këthejnë atë. Ku qa po bën? Skuva, këthejnë. Skuva? Hej, 5 euro ndash me marrë trotinete njëri. Ik më fa 5 euro? 5 euro ma ndash me marrë trotinete. O, gjësh! Këthejnë se të lenë gjysë rrugës e une e këmë të programu me telefon në mamë veçtanolli hur bosh ati më vërëm. A si të ma dhonë që shtu folja? A mi e 5 euro. 5 euro. 5 man, 5, 5. Pas, se une kur t'i lypi paret, një vjetë me t'i nëzirë për qëto këmë bëmë t'lut. Kejto borri në më kështi 7 herë me fshi. Pas mëjt mi këthen tani. O boman, thanks, qonja. Rest in the peace, thuj aty në, ka thonë zona, mosu më rëzitni, o njerës. Pa, kërë shku mi thonë, ka thonë zona... Tongë, motherfucker! Qashtë, kërë shku mi thonë, ka thonë zonja, pisat njëherë, s'ka pos nëvoj me qilë t'ponë, qashtë. Shola di mi gro, kanë mu kollë kur të mshuin. Per herë t'porë une, me tërtërtërnet, kështë net me shku në t'ponë. Ej, daj, dë! I shola për pështepa thujnë e kane, komë. Kuk! Iu që po të knaqke. Kak, veç. Në harru gujen qirë frimën për të dojke. Mu isha me pakar që tropin, op! Iko pas, që isha ma u... O tropi, trap, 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 trap! Op, pa! Kjo ku pa të knaqka? E, s'pas ka pos, faj zonë një, që thejke... E, dhe s'tu u dhe prisht! Kut na pja prisht i skryjt! Ma mi një për ka dollë. Një me kopi kejt. Ah, që shkupqe! Me pare ku mbleu në këtu. Aja s'din, shka o me hek. Oman? Ha? Ua njeri? Ha? Po kjo oman është migron, nuk o me majtë në qafë, oban? Migron në për asfalt, në për grillu, pas po bejke se po këtëjke. Po shërëp! I kisha martizira të furt. O po shërëp, qësh? Lakosu më diska drejt. Lakos? Po shë familje na e rëzume ta. Na ljofre? Jo, heq. Po shërëp! Këtë qeftë, nuk të dyrë të tina një herë, rosh. Po... E shko në botë. O, zotin e këtë dyrë të mani zhalla që ala vidë është dikun. Hej, man, a u duke shumë shmeker atje me trotinet e telefoni? A, mi shkeri më duke. A ta bëshin kejt rest dhe pisë ma në kështo? Ja, mu pisë, më zgudzëm më thonë kërkush për të këllëgjë. Po shë familje në pjep një rënë, me që shumë lajt njëre se. Me që shumë pjep një rënë. Të pusht, ha? Të pusht. Më së më kesh, vëqë. Okej, hajt. Me se më kesh, pa thënë. Hajt, man, hajt. Prit, prit, hajt. Me se më shty? Jo, pa shë familje në pëqysh, kështë këllë vetë, bëmë jere. Me se më masi? Ha? Me se më masi, pa thënë. Jo, jo, jam vëqë jam të gjiru. Hajt. Qe? Ha, ha, ha! Gjiru me një komë, me një komë, që me një komë. Qëk, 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 O, s'kum po, se i zonë një këtu një herë që pëtë kalëgjë. Balonë t'i kësha gro. Kujna njëri? Balonë, aeroplonë. O njëri balonë, o njëri. Aeroplonë t'i kësha gro, pëtë kalëgjë. Jo, aeroplonit. S'kum po. Aeroplonit, o njëri. Qatina. Po, po, ti ishe... Po, knaqë. Për nasa i kështë e qitë te me shku, dhe si ke pas kushtet, edhe dhe qitë. Nga. S'kanë suportu, aman, ka të shpiz, ty. E kam... Ja, sëpërë që më konë mërë. Ha? Më sëpërë që më konë mërë. Më kanë lutë Aston Villa edhe Brigu i Fildisht. Më shku me lutë për ta, po... Oman. Jo, se më kanë dukë prest. Oman. Me paraguojnë, për pak i më konë të e nënshkru kontratën.
A mos sa se napet, se fisha larg familje, se sen... O man, mos i jepeve, se fash nuk kan supertu të shpiz, nuk fash sport, o njere. Shaj bjana. Sport dalojn si kur dili me hanën, o njere. Po shkaj bjaj zonjë, se s'pëma supertu. Për krohje, o man, për krohje, vazhdo, vazhdo. A, ja, për krohje, po t'kall dzej. E di njere. A, s'pi bobës, no, në ka pak për shkreta, ku shim gaj kato? E, lut ke thiki, bljebe një tabile. Unë më të shëtë lujtë me kësi qëra, pa i bëjshë a ka 7-8 parë. Po, familje. Edhe, një herë bile, kur sarëj, muaj, muaj, vëtë pak. Ka me muaj. Që kur, qështu kur të kalëzaj. Ka me emocion, që e di, pre. Që, hajde, pre. Nga më dhomë. Që Reman, nuk i nevoj me mojtë me dhërë. O, e di. E ka këtë sistemin këtë. Ja, po, është ka qipin. Ka qipin, e që. Që rezonë. Një herë, të i rujtë me kushëri lakë temin gjonë. Kanë man? Ljupt. Pse s'pi thu kafsht o njere? Kafshitat. Shtazët. Shtaznit. Jo shtaznit, kafshitë, shtazët kafsht. Se po biti me kojtë, shtu s'pë... Leman, mus fulli ratë, se ti... Shtaznit. Po, shtaznit. Ap njere, hajtë është vazhda, po. E i ru shumë bashkën e këna pas më ranë, mi këthy. E unë qatë tupin që të thash, që e pun pas bo me qëropni. Po, vatë bre. Jeshtë ti, aune. Që është vatë bre njeri. Qatë e kun pas këtë. Që është bëllë për bëndë tupi me qeropa, o një. A, të kino, si e bëllë. Pësë si jam nërshë gjyshës tona, ato që është tirën që marujnë qeropa, ato jënë kontru më lakë të asë në roman, veç kështë e lujtë me tësë, kështë pas nevojë më mënu. Edhe lujtë shumë edhe më thanë mi shku, mi këthi ljupë se unë e rrenin e pota. Shkuva të livodhi hodhërës, këshim pasin dy të linë. Edhe shkuva këteju, këtheva kërë, këtheva a lujna, lujna. Edhe mu më thanë, ha, ashtimin pinolla. Në qka man? Në pinolla. Nejse, po? Po, e hini me mbrojt sabiti, edhe ma kishë qitë tupin atë, unë po marrë hez një 7 hopa për mas. Kur ko marrë hez gjëmë. Runës, ishtë tash emocionuhet. Një, dë, ta kom një, të tënë tre. Ko marrë hez gjëmë, kur ta kom pocit, donë, zugi komës, e di që kina këtu, mu mdurë qitu. Cëllin zogi kina komë, man? Që qëtonë, qëtonë zonje? Se ka mërë zogi, fluturë në njëri që hajtu full palidhje në zogin të tonë. Këtu, që e kom këtu më duhet për para, gëgjum. Ma këshin pas mush me gurë. O, pa të pas ka ngullë fletë, për njëri. Dio, vjetë komën, që? Vishë në fo ka ndarë se pështu dhe gjonë si rusha. O, man, qëfar shok në i sera, që shta pas ka ngullë fërë. Që si vëllë dorë? Po, thu që... O, në kërë, s'ku më një që pujna mi botë zezë. O, gjësh, a po thu te që me bo, me pas, ta pas ble, bo, ba ju, topi në futbolit, ti sot, Ronaldën e këshëllun... Kush dhe, e në? Zara, man, a? O, në, habu bajraktarë, a? Po? Në 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 9, 10, ta një këshinor të miqki. Ronaldinho, shka e Ronaldinho? Nuk është mishki po misi, po hinë mrejnë, nësë më gazetë. Qaj duke nuk që vacër? Hajde! Kupe lehtë është të nërmluj, hej, që ta dryshivi? Birë ma njëri. Koshën këtë shpi, asë nuk qyrë me bonaj sen, asë me bon boshë, asë që e pula që shmojnë. Që që shmojnë pa jo qitë hiqë? O gjësh? Ha! O man! Qa o bonë njëri? A ju këtë qitë pula? Qa mi qitë njëri? O ja, qita do mandarina o njeri, qëre mandarina to man? Dezert ju kum qitë, sot, i kum shpërbly o njeri. Shka ju këtë qitë? Mandarina man, qëre? Ma vun, man, kum ju qitë, se qëre man? O shumë e rëndësishme këtu me maj dijet njeri. E ma vun ju qesë muslim e banane njeri. A din ato tërshane këtu për me majt këtu lupat man, duhet me majt vine trupit që mi tërhik këndusat man, apo kuptan? Se këtu jën tu anku, po thojnë gjyshit që qysh nga ka bo asë një kënës të të nga rrasë o njëre. O? O. A ti këzon me full me ta? O, për njëre, unë i kom këto najserë ka, i kom shëshni njëre, se nuk kom me kon me full, man, hajt, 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 zuri o njëre. Po më gëndi shka. Që s'ka pës shtek o njëre. Po, ja, shki fajtu e ek shumë, ke hek ti. E hek a vje. Ja ti, ja ti dishka me kaldu kur plokësh, ja, nuk ka njëre. O, po, po, man. Qërë akullore ose shampite, që t'ju ish halë ma mirë. A pëthu, a? A, dhuhet për bëjshin tamla, për t'kallë dhej drejtë. Po, shërata. Bile, bile, atë falivorën, për zbëtëshin. Nuk i nevoj me qiru heq. Man, ja u kisha qitë, po na unë se majnë men për veti, kure ku më kërku akullurën, tut na, na, man, më shku mja ble, ljak më ja u haone. Pa, peshtu. A, peshtu. A ti që ti nuk ishtë të flok, më rronj, mes më marrë gjëna. O maman, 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 o Haj me detaj ku ku për neve, haj me detaj, shkuva. Gjësh, i në fred, veç pak, please, gjësh, kështo,
Do shta me full një farteme shumë transeshme me ty, Jonire. A, ti gjithi ki transeshme, ha? Op, man, qëra man, a, jam une shumë najsirk. Ola, ma betirk. Ma majmun, se te unë nuk di që kona e thmi. Op, njeri, jam manki, kejtë më thoi, se jam shumë fani kështu si tip. Pa, pa. Ngam, a ke po, kur të vishë të shkolla, që shta ta zdriti këtë ftyrën, man, pa. Del kujdestari, man, thot, zonja, mësën mas mirë ti. Se herë që ka i nëzyre të kujdestari, po t'ka zhejt drejt, ma qilë ditorin, nërë katër një shas një herës ti. Op, man, ama qilë ti ka ka tjeto njëri. Po ja, ta ma shumë, ti shqyre ma pak, gjysë për gjysë ma pak. Herën e mërëm që kesh 82 mungesa parë syje, ku për shkën e bërë me ditë, ti me thonë që shkën e herën të po, në herë të hollat ju, të tjezë jasë shkën. Op, njëra. Ti me thonë që më qenë mu të mjeki, kur të smuna kur, ku për shkën? Op, të po vënuon a njëri të ju qitë lupave që për tani po përtati. Orë të fora kur së një zë. A ti morë rapë 5 euro për të rëtinat, njëra. Po, si pas këthuja? Ju, a për shesh farqike, Mirjam, e kom vendos njëri me t'i këthy. Si kom harqu njëra. Ashtë, po me hinë huj. A? O kry. A e kom fitu një one point, man. A e kom fitu një one point. Nese, man, ngam. Shka o be pa point? Kur gjë nuk është, man. Nese. Veç kom e dve diçka, man. Hajde ve. Man, qëre këta të shkollës. Mas ke bo probleme në kom. Ha? Mas që ngutë me nëjë që i kalëzëm se ti s'kalëzëm. Ju, man. Mas e ke rej nëjë kom se e di që ti me të rej zgëdzëm. As nuk mund, familjen, se e prapti, e di, op. Kalëzëm, mësh, ju, si mund të më pekam. Heq, kur gjë s'ka të bëj, mësh i kero shapull kujdestores. Jo, man, ju se s'kum hush derin qa deregje, maturante, për mëshoj... Mësh e ke hek derin e i kero korilit me der. Jo, man, bra, je normal, bre, man, shumë i ki ideja fantastikë. Ju, për thua, mësh e ke morë ditarin e u ke bo ketë dhe shveqeptua pesë, Aty ja u bëj njëri, si ja u kumë bo, ama në fund e kam të ratë pizanës. Ani lejë në fund vitit, ju s'tash të herë të diktujnë. O man! Ngëm! Edhe një pytje për të bëj. Hajde. Edhe një one question që thuti. Oh yeah! Hajde! Mështë kanë zonë pa hirë të pi duhen? Oj njëri, se na e bojna me plan shkojna mas shkollës. Ha? Këta duhet sa të adin klasës njëri që pinë, këta adhe të paralelës të shokët. O man, ata e bojnë me plan, nuk shkojnë me pi aty ku i shuhin sala arsimtarve. Shkojnë mas shkollës, o njëre. Shifën, a? O, po njëre. Ku ka të mjëherë? O man, si kum lodhëm, veç okej. Shko gollë, ha? Are you sure, man? Ha? Are you sure? Ja, nuk kemi shihrit unë. Më paskoni shihrit, më t'im kishë ratë fikt, i balajës, që mune? Që? A! Qo, man, atë thash, man, të pregadit. Gjësh, koncentro. Se bezon një bile mas jetu e pi. Kanë? Që s'pi pibile pak ma të furta, ma të shtrejnë. O vanë, mos fakt palitje, si t'ka u bedia pi pasurit. Ku këtë i pi, ha be. Jo, man. Palmal. Jo, man. Po, po, partner. O, man. Edhe ato të butë. Nuk pihë njerës të njeri, mos fakt palitje. Ku këtë u pi lërd? O, man, këfilo. O, man, pasullo në gro njerën shbe. Ha. Pi pasullit e potës. Dhe me thonë, në shkiruve, se pindu honi. I oj njeri. Jo, me ta më puna o njeri, une nuk jam. Vajze, rrugoqe, e di, ase... E di, shësnini ki qasi, po thëj me shka që kështë të bosh, shëqë që zdi që se prijës të që tash ke pështu. Jo njeri, se na tash jem gjenerat pak ma e këfilt se jo, jo i një kanë të preshtë në tru, qa pëllup, njeri? Ha? Qa pëllup? Shkrip zëna që e man, mërë? Shkrip zëna, pa. Prit. Këtu e në shëqeva? Ja, ja, mama, se... Ja, s'monësh, ja? Ba dhe jo, ja, mës, vish, vish t'laj fit. Nga më nuk o dira, nuk qire, t'il jo, zonje, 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 zonje. Se pe zonje po me këput kom? A jo njëri nuk t'i këput? Se zonje po manon pëtyme në fyt? Se zonje pe petim, dha? O, man, o pasha familje nuk jenë t'mija dlerinës, jenë vish mi ka, mi ka thonë moj, se mi kanë zonë pra më babin qëndë. A, që shtë pas këshuqen me qëtin fisot me mua? Që si shuë që pas këtë ja? Pasha rëpë të mështë! Bëmë cigarët! Pasha familën! Qere firifistan të pi. Qa të pi? Firifistan. Nuk është firifistan në manë, po lije vëzja ase. Ka pi këtë cigare, që ja soj të korë, mësë mi epë, mo, që ta shqyqore ma mirë.
Edhe nga shkëpëtëm, thuj, ama ne të kipi mire. Se qëre reduksi sojna është njëri. A po? Po. E i ka harrutë. Po. Thuj, e pina shqyqore më shenë qinef. Ma mirë pije, një njërë, se so edhe i erën e të flishtit edhe të cigorët. Man. Ha që shkua, se kom, man, jim të në të lumë bokshë. Man, mos i thuj ma që njëfe fuj tualet, për ngam. O man, e kom e të vetë bre diçka, o man, se kanë organizu shkolla ekskurzion, o man, që jena maturon, ta me shku në Shqipni. A po se mësimin e këni bon, adin, kësa pesh që i ki? Op man, njëherë për momentin s'kam, se si nga pyjtë halove, shma vuni, po i kejtë kam i rënisë kësë me, kur ti të umë shi ditarin edhe ti përmisoj. E kujtë në të tash me shku thaj? Shkolla adin man që i organizuj. Ekskurzion? Ekskurzion man, organizuj për maturon të anjire, kur të bomi që e kena kry, dhe me ke kena bo fat, kejt, që e kena kry shkollën e mesme, na quaj në Shqipni o njëri në dorës. Kaka! Kort ka shumë të? Pse, o man? Ja! O man! Ma be man mësum doj vish mu pi klasës, pi generatës o njëri! Ma mirë doj e të pështëj, se sa që e të hupin për temel. Po ja? Dhe profesorat vinë dhe kujdestori vjenë dhe krejt. A, profesorat e sudit! A, profesorat e sudit! E divne! E dina ta vishë rosin që kujnë bohën bashkë, kujnë hondorë, ka dreka i uvirë shënë si landë. Yrë shi! Kur farë që boni me juve, sre? Ju? Ju, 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 o gjysh, o ju, ju, pasha familjen, ku të shkojmë na? Ka thonë kujtëstori. Ku të shkani për masë më keni? As një shërë, as nuk u zëni me bo kur gjo, se ju arrestujnë policia o njeri. Ju o njeri, na shkojnë anë ekskurzion, kanë me nashu pret kalzaj. Veç mu së gotë njerë, mu qartë me njerë me thonë ju. Kanë me nashu man, atje të Skënderbej o njëre. Kanë me naqu në Lezh, në Berat, man. Kanë me naqu në Vlurë, ku e kanë ngrit aj tipi, bre. Flamurin aj tipi. Po be, isma i qëmollit. Ha, qaj edhe që u konë edhe një i Kosovës. Man, se... Vënë ka pashkuaj, po. Sa bulletini s'kam rri. Po, nejse... Mas e kanë shpollaj, të qiesh me uvënu të piuj, po ti se dim të. Nejse, kina me vën shku, kina me shku gjith. Të ajo tipka që e ka... Mas shumë të qimërimet, aty, shpeni. Kush? Shpeni! Cëli shpeni o manë? Shpeni Dragobija! Kër e kalëzona i thët... Ajo është i plagum shtrit, hadër të dek. E shu që i vetë, kër shpeni shkën me pështu. I afrët nga të thët... O shpeni burë, thët, ha? Bëllu i furt, thët, po, ma i furt, se kur, kur se harrej? Se e të këqyri atë film emocionënë. A, thash këse si... Thët, ti kanë prej rëpë masok në Gjelonin. Po në unë mbe ako isha fartrimi, qysh me zemra vërsi ban. Ako basi binoni mu, qysh basi qërpik si livrit heq? Qysh heq si livrit kema? Heq! Se njerë... Misha me rgjolli, thëta me hapë që t'gjolli me veti, e hypë m'kolli dhe shkujnë, hajt. Ta një, du shka mëjmet, aje qitri. Ha, o njere. Aje me atë farë karëckën, me kual, i ka vëllat ta kual bin gji, po t'kall dzej. Mak, desha, kisha qep, tisha, tisha kual që ty. O, gjysh, apo me please translate. Aje me karëckni! Ani gjysh... Që i prishit rrëta! Apo me sh... Aty! Just one minute, të përgëzoj, man. Hi raport... A, ta di historie, në në një shta vish po të kërëzoj. Jo, jo, unë vish të përgëzoj që së thejëm konë me ta, e thejëm po film. Se abdin zakonisht ti din edhe mi ndrejt që shtu... Ta mermenja ti edhe Isa Bëlletini edhe Ismail Qemojli me një ut, ka një gjykim qaj e këni pijë ja, njëri. Ja, të shim konë. Asje konë. Unë e jam... Qa t'ja kina me shku Gjolja, din që e kohem një film tëndsh. Unë jëm. Kosh? Te Udha Shkrunjëm. Të cila Udha ma në Shkrunjave ka i të zonë. Shabar rrash, filmi Udha Shkrunjëm, me koli që i bojnë Shkrunjë të alfabetit gjithë Shqipe. Ma, man, mu më nëshme m'kallzu për Too Fast Too Furious 800 që u dalë, që ato se këm po halo, se s'po guzemi ti marë paret, më shkun kine ma me po, se është premier, man. Mu nëshme m'kallzu, abdim për filmat Hollywoodit se kse me Udha dhe me Shkrunja, man, Shkrunja ti këmsu në klasë parë. A, po e di, sa Shkrunja e ka alfabet një? Hajde se, tajt! A vlonë të ja! Jo, bu që fort! A je buri fort? Paj, pu, bu, pu! A je, ja, se je, ahu je! Nom, shka jeti? Nom, jena shka! Apo lëllë e sajze? Ja, bre, ka pak! Apo mërzitës? Ja, bre, shështë të mërgë! Qysh po pak arcen? Mira, bo! Qeni këtu najt për marak si hinë ti, janë isi me lea, di pse? Ja, së më hojnë! Se vi qeni ishe dreshnit! Nuk më hojnë, obi, bo! A ju di jes tonë! Jo, po që shtu nga... A kini Pa ka zonë ka pak, po ka me mërthy bari ka zonë. Si e konë, mëti. Kun? S'po del. Të tja? Po, kjo. Paj me orë të tja e zetë, 40 ditë prapë shkoj. A zetë halo, që shtu su për mundri të pishimi na. Paj, na, mjena. Bibau! Ha? A i ne krejt me ata vlozën. Ko, ko, no. Që po mund me fje... Nuk jam konë mirë, jam kesh pi... Allah i nga për dveti. Jam kesh pi lukë të ta. Ha, ju, a mund flenë në barkë në herë. Ha? Në barkë. A mund flenë.
Ty me po meron mbark kryt jetë pezull edhe kum. Vish mbark rrëm. Na me bark mal, me nërë me thonë vish në televizor, vish në pasyre shohim veten. E puti, e pe disës së nësi. A po him pak të ti. Aj, non. Bile ka i kofë, ta me t'i une. A po, ha? Pas në harru, kështë e pipa që qërë hiq. So kërkush vëllë këtu. So kërkush, zonë ja ke për shkëj. Ja, ja, ja. Tu një shu që e vitë. Aj, zonë. Hello, man. Kuj e botë? A jemi, opa, më falë se kujtu më sasë. O man, a jemi një? Mes mi bjerë qike, si zetë se po t'kopi, po t'rejmi shtu nga bërë të dytë. Qe man, t'ja po ljodhësha, që shpo ka lanë njëri, qa po bëna? Hej man, pëse s'po mon pak dihet më shkute naj nutricist të njëri me marë naj va recepti se koke ka që përthen o njëri. Me një jetë edhe se në të mujtë mi dollë marë. Fali zeti ta mu e komën, se në shta më sasi. Ja, ja, mi fali. Pe a mu e se qëre? Ja, ja, po e kam se... Më ka pashkel tenka të edin. Aj di. Po, tenka. Edhe njëher i karo shtipiri. Po. E ka gjithë për plastik. Prej atë hershet... O mduket edhe kur u koni vëgëli kish pasro një dirë. Ne me lozëm tash posë. Bibo! Po, bëket vëlla. Shë si ka gjithë tipo, që qështu? A po him pa? O man. Jes po him. O man. Ja i se se s'kom va, kem të shku di kurun e zonjë. A man one question. Ha. Shkua gjaj za ato njëri se apo në translate ka të fulli se se marrë vesh edhe... Po, unë e ta përkthej. E ka... Po të qka të fulli zetë vesh që i përkthema se s'pe marrë vesh. Edhe o gjysho, fulli ako në njëri aki është e kursu një... Kë kursi dijit? Kë edhe ku të të fje që është të banë? Vesh njerëzit e me shë mu more në vesh, po. Mu më kuptojnë ata që janë me shkollë, mu më kuptojnë akademikat, mu më kuptojnë profesor, doktore... A gëvinca, që ta që të kuptojnë e zetë... Oj, mos më imito, bibo, mos më jetë hatri, oj, ka e shtetit, o më ngojnë mu, o më kuptojnë mu, marrin vesh. Po, për shta shtetit jo të luzu, të shkuvish për para. Unë nuk jam të të marrë vesh, apo të marrin vesh ata. O man, apo mje e përët. Apo mledit ashtë i pak. A, pak, fal, pak. Dash, fal një jone, po shkoj, fal një. Po ti beska pos nevoj marrë, dhe që i zetë se kërkus ka thirë. Ta kam suj për një punë. Hajde, i zetë, se ti zvjen për qef kur. Një, 250 euro. Me mujtë bësh, me thonë hua. Ja nuk kam. Hua. Ja nuk kam, izet. Nuk ka si. Nuk ka se kam i mjap mua, man. Iki, iki. Po shka për të vinë, izet. Po ishën bo marak fëmija me shku në ekskurzion në shku, lo, bibo. Qërë, vë të këtina, man. Me këta shkoj. Me këta ta që si zatë, edhe onë shkoj, man. Kishën me shku në Shqipni, bibo. O, dhe asë këtë rëbejo lije, zonjere. Te kaloja, krujës, nuk është atë, te kaloja, krujës, e te syri kaltër po shko ishin. Ha, në Greqia që? Ja, ja. Sironde? Po, prona. Tu Sironde. E thashmi me dhonë bërë se nuk i kam, nuk i kam, se mi pos nuk kisha orë me të dytë. Po, masë si kia i zetë, li që i këna gjallin e threnë shpe? Ja, son, ja, unoli, ja, ja. Se ko zanë në në në? I delë, që ti nga herë këni, herë në në në. Unë nuk kam shef me ilon me shku, kur? E po. Po s'po du mi o prish, bibo. Se thanë po pishin drogë në. Aaaa! O, a gjaj zetë, mos mos rajo njeri pëse po... E kum dit, për duhan e kum dit. Po pishin birra. Ha? O jo! Po pëshën raki! A, va, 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 va! Po lujshin bëgjëz, nuk po fleshin gjumë të notën! Bashk, po na i kanë abë domës! Nuk është të mërtjet, oman! Ka ardhë me shti! Na kem negociota! Ky është Serbia, oman! Oshtu na shti, o njere! Pasha! Mos i përsoj që ti njere, o njere! Qëre, për hertë porë, tu ka dzu të vërtetën! Se po të konvenon ty, oman! Jëm të bisu, po të bisejze! O jo, ta. Si po baj kja akshomi po hajshin dark, ha? Po më shelshin dje me shika në dhomë në hotel. Pa, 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 kaka. Mas la hoti që po baj kja aty mos vetë kush. A, ja. A? Ja, nuk e qoj ku. Be, boni, djoli, tha vish hypin autobusa mi po prind që janë të shku, aha. Tha atër, tha, vish trypin shika, tha vinë, tha frajera të vetë, i morin me kjerë, me sene, i ladur. Po, fmi e vladës po kishe shore. A që shto zonje ti e ke vindus me kry shkullën e meqëna? Ne se ju fol një manina, a tha shë të pora për me. Ja, s'ka me zetë. Ja. Nuk ka, a ja. Qaj zetë gjyshe, ja. Pore, a po shkon shpitonin njëre? Nuk ka i zetë. Po thua. Hajt shkon shpitonin, oman, so e bindo njëri ma punë shirën, oman. Nga mu. A, bëth, hajt shkon shpitonin o njëre. Nga mu i zetë. Mëse që, a gjolla qik po të me qunë? Qiken, qiken. Mëzga bë, pra. Ja. Asun, këta asti. O,
Hec. O aqa i zet. Kjo e jo, jo që po ta pek edhe dohonin. O, o aqa i zet. O, aqa i zet po rran. Kish bon dhe frajerni. O? Po të lipionit. O, aqa i zet. As po të qtimes me gjithë vishë lipionit ta. O, man. Hajti zet, hajt, se seher vjen që ky. Hajt, bak, ju ma dhe bak. Një grush grajza ma rëshen. Qysh bezu një peshtu. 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 O, që une po vijo njëri, po mos birë prej e këti ti... O, kë... sa të mprej, kërkush jë të mprej, ti! O, gjësh, a ke thonë ti që të një shinari e konë në shpe, ke thonë i zeti, nuk është mirë me mend kres. A ke thonë është psa i konë banë? Ashtë në spasu banë. Po. E vërtetni. Po. Zonje. Po, gjësh, pengon se po të konvenon. Po, shëzutin zonje. Ha. Që më kalzon drejt. Edhe pak në ma pa që hotrin, pak në më dash në të dhimësha, që mes me moru në infrakt, a me, kur të vishë me më gjithë paralizum, jo, man, jo, ishë. Kalzon drejt, ha, man. A ju për cilin profesorat edhe kujdestori, a flani veç a veç, edhe a pini drug për një me edhe verakia. Nga, gjësh, qëra, po të kalzaj një sanë. Kalzon drejt, qitoj informacionë. Dash me shku, je, je, nuk shkuve. O, man. Qito informacione, ka i ka morë rajajzatun e nuk e di, as nuk më interesan. Mas pari, unë i herë apor, për mbjen me përjetu një ekskurzion. Mun është morë të shkolla, man. Po një herë bërë ma kje i zonë. Po, gjësh, I promise you, kur një teme, zona as nuk e din që shdo këtë droga, o man. Kur një teme, o man, alkohol nuk më pi. Kështu, po mi analiza. Një herë e privaj. Po, ju, nuk e privaj, o man. Nuk e privaj, I promise you, që është shkoj qashtu e, me faqe të bardh, ani kom e shku edhe kom u këthy, vish please, po, gjësh, mosë mdoj të shoshnjiz. Ti ap, o kry, po ti ap. 150 euro, man, është me një kusht. Ha, jo me një kusht, ja, man, ja. Qëta është kena me shku ani njëre. Ani të shtash vi, po. Në orë shadon me juve. Nuk ju pingaj, san, as më s'kallë që më ki mu dishka, unë e ri, ho kesh, ho s'kesh. O man, edhe ngëm, t'lo, t'lo edhe vetë, kom pak pun t'ash frizej që tull, në firë të një dostjemi. O man, veç mu më shkon në ftyra o njëre. Për në ryshe që ku i kam pore, për së t'jopi. Hajt be man, mos hajt e... Nërë shala une. Qka e ti me të? Okay. Nuk t'pingoj. A më pengon? Hisan! Vitë për kom qef... Are you sure, o man? Vaj, zunë një për kom qef me thruj se e vlatë kom. Qka që? O man, ma be man se kitë kishin me mua njëre... O, s'kë me s'të... Ata që kishin, dhije që s'ta dojnë të mirë. Merë që duhet që i mrena këshyri dhe qirat. Thanks, njëri. Prit që pas në dhe dhe. Se ta ngullim kepa në amene herë. Prit që pas në dhe dhe. Merë dhe shtu. Thanks, se ti... Hej, ngom! Ha! Nisja bohët në ora 10 në mëngjes të shkolla, njëri. O kry, të shkolla vjetë të buzë. Op, op, hajt. O kry. Ish minë manë, thank you. Ha! Ti bej zeti, bëllë gjë të remo, bëllë në spasë banë, no? Kësi hu në njëre ju rritë që jërë më kalëzëj. A pe të më dhemë, me s'melon. A mo? Edhe unë du më shku me ta. Me rujtë, se për në ryshë kur se këshalon më shku. Ju bëjë thiri edhe juve prenve. Që ju limën fminja si korone. Qështu që më dhemë, mi që u qëni, po janë e shka në una, ja boba janë e babë gjysh. Vetë me silini. Nuk ka që s'pi besoj zonë një stamune. Po ka të li farë fminje për qëtë. Që ty për e ditë babaj vetë ku o, ku so, me ka është. Po po, kom një une, njëre pa të zetë. Po pishin drëgë, po pishin raki, po bëjshin helosë. Edhe, së thmija kur shkën a që, shkën hupës këthejet mo. Haj me dhe të hajshë në ka gjithë, zëtin animur. Me këta thmi, asë po jemi nëllë, asë po jemi lëshu. Më zvetë për një. Zonje! Vaj zonje! Vaj zonje! Të ardhira. A më thirja i tipi, a? O, mana, fartja këm gull tipi, da. Në shtatë këna munis, e i këm thonë në vetë, deri kur del gjyshe na jena ndërës, o manë.